drejtë gjithëve, mirëseardhët dhe mirëseu gjeta. Pikë pari disha më tregu për arsyen se për çka nuk kam postuar, domethënë javën e kaluar ndonjë video tre. Dhe arsyeja ishte shkaku i asaj situate të pakëndshme që e preku Turqin dhe gjithashtu edhe Sirin. Po gjithashtu në një mënyrë indirekte dhe krejt botën, për shkak domethënë ndoshta jo tërmet i direkt, po mënyra se si ajo u ndje me ato ndimat, me atë dhimbje dhe me krejt, domethënë ajo në fakt e preku botën në një nivel global, jo vetë se në për ato shtetin cilat u ndje tërmeti. Po si do qoftë, domethënë shpresoj që ajo situatë të kalojë sa më shpejt dhe gjithçka të kthehet në normalitet. Kurse sa i përket videos së sotme, vendosa që me juve të ndaj tre recepta të tërshërës ose ndryshe si që thonë yulaf ose oats anglisht, cilat i përdori shumë shpesh dhe cilat i kam postuar edhe nëpër Instagram, nëpër story dhe do të thonë shumë njerëz kanë kërkuar edhe recetën e tyre, kështu që vendosa që këtë herë t'ju tregoj, do të thonë janë recetat të shëndetshme, po gjithashtu edhe shumë të çeshme. Krami po pas pak. Po, para e me fillu, disha mi unë tregu që do më thonë këto tre receta nuk kanë më ardhë prej të njëtës zisë për shkak se është të pa mudër që mi hongër të trijat njëtë në kohë, se janë shumë do më thonë. Po, do më thonë, do t'im lejë dhe mbrenda 2-3 ditëve dhe pasaj do t'im ndaj me juve. Sot kena me fillu mas pari me recetën e yulafit me kakao. Ato ma shumë e përdori gjatë kohës dimri për shkak se është i nxehtë. Dhe do më thonë kur është normal jashtë ftoft, ma shumë të pëlqejnë me hongër se nxehta. Po ka edhe disa receta tjera cilat i përdori do më thonë me yulaf, po cilat janë të ftofta. Po edhe ato do më thonë një prej atyve ka me bo dhe pjesë kësoj video më dokët. E shofmi pastaj. Dhe si përbërës kryesor kësoj recete kena yulafin, qumshtin, po ku e përzion e dëmë thonë qumshtë dhe ujë, se më shkoj gishti, përshkak se nuk më pëlqen dëmë thonë vetë se me qumsh më kam duke pak si ma eron, nuk e di pse edhe pse nuk besoj që ka ndonjë ndryshim të madh, po si të qoftë, kjo varet edhe sipas shijes të juve. Dhe gjithashtu edhe kakaon, përdori atë kakaon që e përdori në njëtën edhe për recitë e torteve, po në qoftë se ju duket shumë majë, ose diçka mundi me përdori edhe nësë kojko se ndoj një loj tjetër të kakaos. Dhe si, të më thonë, si për përmi si toppings, unë zakonisht përdori qokoladë e cis, kjo më pëlqen shumë për shkak se kjo ka dhe brusnicë më rana. Pastaj përdori edhe gjarë kikiriku, banane, dhe të më thonë zakonisht gjysë banane se një është shumë, kjo të më thonë ka mejt prej djelëse par dje që e kam bu një. Dhe gjithashtu nëse kam shpe, kam qef me përdori edhe vishnje për shkak se këtu kryesisht janë me shiet tamër dhe kjo të më thonë ja jep një tharti tjetër. Kështu që ta shofmi se që shë bojna. Zakonisht unë për këtë recetën, po gjithashtu dhe për tjerat, përdori nga 4 lugë yulaf, po në qëfë se me ndoni se është pak, mundi me përdori dhe ma shumë, dhe më thonë këmë varët si pas juve. Kame, pare se ma që qumështë jenë une, zakonisht ja qas edhe kakao për shkak se më duke që përzijet ma mirë, dhe ja qas një qisi lugë, ose edhe dy. Po edhe kjo dëmë thonë varët për juve, varëse se sa shumë do një me pas kakao. Qumë shtim, po haruva me përzit, që në marë dëmë të më shpënda shumë, se mesi ta vendos një qumë shtim, ajo më duke që me i pak si topa. Për këtë qka preferë që atë kakao me vendos para qumë shtet. Qumë shtim dëmë thonë e hedhe si pas syre që i thonë. Varsi se sa më duke që ka që bolë. Dhe jashtoj tash edhe do ujë. Shporitin si në fillim e shtoj në gjasht, po mësit të nëzihet, atëherë e shtoj në 4 ose në 2, varsi që dhe më thonë mësë mund gjitë kjo, edhe që mu vlu pak më ka dalë.
erdhëm edhe të momenti më i mirë, është koha për me provu. Pa haru dhe ishtë më kallëzu edhe që përveç atyre serat që i përmena, të më thonë para se me i bu jollafin, është se kam shtu edhe do fara qia, për shkak se janë shëndetshme. Bismillah. Në fillim, kur e shifke më mirë, që ka pëhaja, bëj ke që ka i të hangë lejlë, në heqë nuk përdo këtë mirë, heqë ashtë tani, ajo ka fillu, dëmë thonë, ka provu një 2-3 herë të mënë edhe vetë kanë ajo personi, dëmë thonë, që më ka kërku lejlë apo bënë satë dëmë thonë, mune veç prej këto me kuptu sa e mirë ashtë dhe si për fund, që personin që kur të bëni, ju pëlqen edhe juve, kurse mund bëfë mirë. Dita e dytë, receta e dytë, kjo që hajde bëjna recetën tjetër. Na është ashtë që dëshme për juve, për disa për juve, po ne kam njën si zakon që për se cilën, dhe më thonë, recetë ju lafit, e kam një pjatë ndryshme. Për shemull, për ato që bëjna dje, ato qatë pjatë e përdori gjithë. Kurse për këto që e bëjë sot këtë ftoftën e përdori këtë pjatë. Pak pa kuptim, po apet-sapet e bëj. Na me bo recetën e jullafit ftoft, ku na vyndë më thonë qumsht, jullaf, mjolt, kos shpia, dhe më thonë, kena bo për këtë qka kështë në këtë kavanoz, fara qia dhe pak uj. Mas pori i marë 3 lukë kos, dhe i përzit me 5 lukë qumsht, edhe 2 mjolt. Po, përshkak se edhe që më kam pak ma e lakt, i vendosi edhe pak uj. E tëna para se mja qit edhe jollafin edhe fara qia, këtu i përzi mirë, që këtu të më thonë më kam në formë pak ma, të më thonë pa topa që shë përmana, se jam të e përdo shumë këtë fjallin të topa, përshkak se së më kujtojt në fjall tjetër. Tashk me mjaltin e tesme. Mjallë dhe më thonë i qismi përshkak se kusë është pak ma i thartë dhe kjo e bëmë para barat qien që së më kona se amëll e asë i thartë. Ta shkëtu i përzina mirë një herë dhe i sa ta shuhim që janë bo si... Dhe më thonë, dhe i sa ta shuhim që ajo qumë që ti kusë janë përzi mirë, po gjithashtu edhe ajo mjallë nuk ka mejtë shumë. Si që të herë, 4 nuk i hetëm. Tash edhe farat. Farat këtu gotës është një lukë dhe më thonë e hajes, kështu që të të hjetë gjitha. Tane e përzina këto mirë dhe e lona me pushu frigorifer për afërsisht 2 ose 3 orë para se me hongër. Okej, tash me tregu drejten prej receptat që jam dhe më thonë me jollaf që i kam provu dhe i tash. Muj me thonë 100% sigur se kjo është edhe që më pëlqen ma shumë. Në ashtë apsa është ftoft ose nuk e dija ma, po kjo më pëlqen ma shumë të pikrejve. Kështu që bof mirë. Dhe tani pokalojme dhe të receta e trejtë e cila është edhe fundi për këtë video. Dalimi i kësoj recete me ato të parën që u ka me kakao është vetëme se ta jo file vend se kakao këtë herë këna mi hidhë kanil. Po, kjo ka diqka më ndryshme për pjesën e sipërme që kam jo tregu tash. Për pjesën e sipërme këtë herë na do të më thonë një gjysmulle prime që e kam prej të më thonë pedje për që ta e kam morë këngjyr. Tani pak kanel që thashtu edhe një lukë qajt mjallt dhe 2-3 lukë uj. Do të më thonë e kam vendus gjysën e mullës me uj edhe me mjallë kurse kanelën kam ja hedhë në fond. Për shkak se mendova që në qofë seri kanela shumë aty mërët mjallë dhe si një ire djekt. Kurse nga nga tjetër këtu të më thonë e kam aty lapin me qumshe dhe me uj dhe në fond edhe kësaj kam hedhë pak kanelë.
Po, në qëpë se të një këtoj mungë edhe më smi e heqë. Dëmë të më varët si pas qefit juve. Dhe dhe isat buna të gatun e gjitha dhe pjatën që kam e përdojnë për këtë recetë. Këto receta që i bona në qëllafit, po do këtë si kërse cila me plastinë në vetë, kërë e pare dhe më thonë ke përdimën ma shumë, e dyta ke zakonisht që e përdori vejres, dhe tash më kujtu që qëta dhe më thonë me kanel që e baje dhe me mull, zakonisht të honë stinën e vishës. Ko ka korë mirë me gjithë edhe një për pramvera dhe me bo receta qëllafit për 4 stinë të vitit. Dhe tash të provojna të shufme se që përdo këtë. Në qëfë se ju pëlqen mulla dhe kanela si përzirje, po edhe nëse nuk ju pëlqen, kjo apet këmë pëlqyshëm. Provane, nështë ta nuk ju besuat se përse cilën recetë pëthom shumë e mirë, ma një me është në të mire. Shpresa që ju ka pëlqy kjo video dhe në qëfë se doni dhe më thonë mi ndjek edhe videot e mija tjera cilat ju postoj, mos harroni me bo subscribe, gjithashtu edhe turn on notifications, mund bof mirë kurse ju kalof shumë mirë.